Këtu janë pamjet që të ofronte mëngjesin e sotëm zona e Kalmit. Një zjarr masiv ka djegur deri tani 100 hektar pisha dhe shkure, ndërkohë që ka rrezikuar edhe disa banesa. Prej orës 1:30 natës e deri mëngjesin e sotëm ka vijuar puna për fikjen e zjarrit, i cili është përhapur në disa vatra. Përveç 3 mjeteve të mbrojtjes nga zjarri dhe shërbimit durrës, janë angazhuar edhe 2 mjetet e portit dhe një nga shijaku, ndërkohë që edhe 20 punonjës të ndërmarrjes së shërbimit komunal të bashkisë Durrës kanë shkuar në ndihmë të zjarrfikësve. Po kështu, 20 zjarrfikës kanë punuar pa ndërprerje për të shuar zjarrin që ka përfshirë zonën e Kalmit. Referuar njoftimit të bashkisë Durrës të publikuar në rrjetin social Facebook, ka ende disa vatra zjarri aktive dhe po punohet për t'i eliminuar nga zjarrfikësit e Durrësit dhe atyre që ju kanë ardhur në ndihmë, pavarësisht të rrenit të vështirë.